Përshëndetje nderuar shikues. Sot do bën një vit nga protestat e dhunshme në Zveçan. KFOR-i kërkoi që të mbahen përgjegjës persona që sulmuan ushtarët e forcave paqëruajtëse në Zveçan. Kjo do të jetë edhe tema qendrore e misionit sotëm 21 drejt për drejt. Do të kemi edhe bashkëbisedues. Biseda pas pak, ndërsa tani ju njohim me lajmet e ditës. Një përplasje nga distanca u shënua gjatë ditës midis presidentes Vjosa Osmani dhe kryetarit të kuvendit Glauko Njufca. Shkas ishte letra e ministrës së jashtme Donika Gërvalla, dërguar më 16 maj Këshillit të Evropës, se qeveria Kosovës është duke përgatitur draft statut për asociacionin, të cilin është zotuar ta dërgojë në gjykatën kushtetuese deri në fund të majit, dhe që po atë ditë presidenca kishte reaguar duke thënë se nuk ishte konsultuar për letrën. Kryeparlamentari Glauko Njufca e quajti të paqëllimshëm mungesën e komunikimit ndërmjet qeverisë dhe presidencës në ditët kritike, kur në Strasburg do të vendosej nëse Kosova do të hynte në agjendën e Këshillit të Ministrave për të antarësuar në Këshillin e Evropës apo jo. Kryeparlamentari Njufca tha se kjo mund të ketë ndodhur për shkak të largësisë, me qenë se presidentja Vjosa Osmani ishte në SBA. Nuk shoh mos vullnet nga ana e qeverisë dhe nga ana e ministrës së punëve të jashtme që të bëjë diçka të qëllimshme kundër presidentes apo që të mbajë diçka fshehur, u shpreh kryetari i kuvendit Konjufca. E presidentja e Kosovës Vjosa Osmani e quajti qesharake deklaratën e kryeparlamentarit Glauko Njufca se mos informimi presidencës për letrën që ministrja e jashtme Donika Gërvalla e kishte dërguar në Këshillin e Evropës kishte ndodhur pa qëllimshëm për shkak të largësisë. Presidentja Osmani për ekonomia online tha se nuk e ka dëgjuar një deklaratë të tillë dhe se do të befasoj jashtëzakonisht shumë nëse dikush vërtet deklaron diçka të tillë, sepse siç tha jemi në vitin 2024 ku telefonat funksionojnë shumë mirë pavarësisht në cilën zonë kohore jemi. Presidentja Osmani shtroi një pyetje për Konjufcën dhe qeverinë se si dikush në Gjermani e kuptoi për letrën që po i dërgoi Këshillit të Evropës e asaj nuk i ishte dërguar me arsytimin se ka qenë jashtë vendit. Në Kosovë po komentohet paralajmërimi i BE-s i një ditë më parë se në raportin e përfaqësuesit të lartë të BE-s Josep Borrell, përheqje ose jo të masave ndëshkuese ndaj Kosovës do të përfshihet edhe mbyllja e filialeve të Bankës Postare të Serbisë në veri të Kosovës. Këtë ecuri e komentoi kryetari i kuvendit të Kosovës Glauko Njufca. Tha se Borrell duhet ta shënojë se bankat serbe në veri ishin ilegale. Po do të ishte mirë që kur zoti Borrell ta shkruaj raportin, të thotë që këto institucione ishin bankat paligjshme të Serbisë në Kosovë. Është mirë me ja dhon definicionin, çka janë ato. Kështu ishin ato. Ishin bankat të Serbisë në Republikën e Kosovës. Si tilla, unë nuk mendoj që janë të lejushme, edhe duhet të trajtohen çashtu që thot ligji. Ligji thot që ato duhet të mbyllen. Nga ana tjetër, subjekti më i madh opozitar PDK-ja vlerëson se gjasat që bëja të heqë masat ndaj Kosovës janë të vogla pas deklaratës së zëdhënësit të BE-s se në raportin për Kosovën do të përfshihet edhe mbyllja e filialeve të Bankës Postare të Serbisë në veri. Këtë vlerësim e paraqiti nën kryetarja e PDK-s, Mimoza Ahmetaj. Bisedën e zhvilloi kolegu Burim Zariqi. Si e ke parë paralajmërimin e BE-s se do të futet zhvillimi fundit mbyllja e filialeve të bankave postare në veri të vendit në raportin e Borrellit nëse Kosovës duhet të hiqen masat apo jo? Atër një gjë që jemi duke pa në vazhdimësi është veprimet e kësaj qeverie në kontradikt me çdo gjë, me politikat brenda, me politikat e BE-s dhe çdo gjë që është në të mirë të qytetarit të Kosovës. Është fatkeqësi që ne tashmë jemi mësuar për gati 4 vjetë me veprime të njashme të kësaj qeverie të cilat Kosovën e kanë futë në një qërsokak. Po bëhen një vit prej kur ne jemi në sankcionet të BE-s dhe në vend se të gjindet zgjidhjat dhe të shfrytëzohet ky momentum në fund të mandatit të udhëheqërve të BE-s, për ta te kaluar këtë ngërshë dhe Kosovës ti hiqen masat, ne e bëjmë të kundërtën, do me thënë konfrontohemi edhe atëherë kur nuk ka nevoj. Dhe po të ishte se këto veprime, do me thënë qështja e bankave në veri, do të kishin prodhuar efekte pozitive në raport me dinarin, edhe thotë njëriu, por
është e kundërta, sepse ne jemi dëshmitar që dinari vazhdon të përdoret në veri dhe në pjesë tjera ku jetojnë sërbët, ndërkaq që Kosovës vetëm sa po i shtohet zullumit atëm apo masat tjera ndëshkuese. Domethënë, çdo gjë që e bën kjo qeveri është në diskrepancë me nevojat e vendit dhe me perspektivën e vendit tonë. Sa shkakton kjo të lashe edhe sa i përket ekonomisë, për këtë rrugës integruese, mbajtja në fuqi e masave nga bashkimi evropian. Ne jemi dëshmitar që tashmë diku te 500 milion janë dëmet ekonomike, 500 milion euro janë dëmet ekonomike që Kosovës janë shkaktuar në këtë kohë, pri kur ne jemi në masa, vetëm nga fondet e BE-s, po flas pa e fut këtu në llogari dhe pastaj përkrahen financiare nga shtetet veç e veç të BE-s, dhe dëmi ekonomik nuk është aq i madh sa është edhe dëmi politik që Kosovës i është bërë në këtë kohë. Me vetë faktin që ne jemi nën masa, nën sanksione të BE-s është tregus i mjaftueshëm, pa e marrë, pa e llogari, domethënë efektet anësore që këto sanksione kanë prodhuar. Analistja politike Arta Tahiri shpreh pikpamjen se masat ndëshkuese të BE-s janë të padrejta dhe duhet të hiqen sa më parë. Ajo tha se Kosova nuk është faktor destabiliteti. Në fakt, vendosja atyre masave para disa kohësh ndaj Kosovës e kam konsideruar të panevojshme dhe jo objektive nga ana e Bashkimit Evropian, e mbi të gjitha në një situatë të tillë ku Kosova tashmë nuk është që është faktor destabilizues sa i përket dialogut Kosovë-Serbia dhe të vazhdohet akoma të jenë masa aktive ndaj Kosovës, është një nga padrejtësitë që po vazhdohet po i bëhet Kosovës nga faktori i Bashkimit Evropian. Ajo që duhet të ketë sankcion dhe duhet të sankcionohet në vazhdimësi, besoj që tashmë dihet dhe shteti kuptueshme është pikërisht shteti i Serbisë. Ajo është një nga shtetet të cilat po krijon një destabilitet politik rajonal dhe ballkanik. Kosova tashmë në një situatë të tillë, përposh që duhen hiqur masat, Kosovës ndihmë në mënyrë ose një tjetër duhet të suportohet në projekte siç është duke u ndihmuar Serbia në zhvillimin ekonomik të saj, pikërisht nga inkuadrimi apo zhvillimi i bizneseve në të Bashkimit Evropian brenda shtetit të Serbisë. Një gjë të tillë duhet Bashkimi Evropian të iniciojë dhe të zhvillojë si politikë të tyre ekonomike dhe në shtetin e Kosovës. KFOR-i kërkoi që të përfshiret në sulmet ndaj pjesëtarëve të këtij misioni në Zveçan vitin e kaluar të mbahen përgjegjës. Misioni NATO-s në Kosovë përmes një deklarate në një vjetorin e protestave të dhunshme në Zveçan vuri në dukje se më 29 maj 2023 pjesëtarët e këtij misioni parandaluan për shkallëzimin e mëtej të dhunës. Protestat e serbëve në veri të Kosovës kundër kryetarëve shqiptar në katër komunat atje kulmuan me përleshje me pjesëtarët të KFOR-it një vit më parë. KFOR-i konfirmoi se një ushtar të lënduar në Zveçan i është amputuar këmba. Gjatë të përleshjeve, 93 pjesëtarë të KFOR-it u lënduan, disa prej cilëve kishin lëndime të rënda. Në një vjetorin e protestave të dhunshme, KFOR-i tha se sulmet ishin të paprovokuara dhe krejtësisht të papranueshme. Në Kosovë deri më tani janë arrestuar 10 persona për dhunën në protestat në veri dhe për sulmet ndaj pjesëtarëve të KFOR-it. Në Serbi nuk dihet të jetë të zhvilluar ndonjë proces ndaj personave që morën pjesë në sulmin ndaj KFOR-it. Në një vjetorin e protestave të dhunshme në Zveçan, komandanti KFOR-it gjenerali Ozgan Ullutash tha se sot ne nderojmë shërbimin dhe sakrificën e kolegëve tanë, të cilët vunë në rrezik jetën e tyre për të kryer detyrat e tyre për të gjitha komunitetet në Kosovë në përputhje me misionin tonë që del nga mandati Kombeve të Bashkuara. Kuraja e tyre ndihmoi në stabilizimin e situatës në atë zonë dhe parandaloi për shkallëzimin e mëtejmë të dhunës, tha gjenerali Ullutash. Majin e vitit kaluar, serbët në veri protestuan kundër kryetarëve të rinj shqiptar që u zgjodhën në prill pas bojkotimit të procesit zgjedhor nga serbët dhe partit serbe. Për shkak të dhunës në veri majin e vitit të kaluar, por edhe sulmit ndaj policisë së Kosovës në Banjsk të Zveçanit, në shtator, KFOR-i rriti praninë ushtarake në Kosovë për rreth 1000 ushtar shtesë dhe tani ka rreth 4700 ushtar. Kabineti qeveritari Gjermanisë në nënthëheqjen e kancelarit Olaf Scholz së miratoi vendimin për zgjatjen edhe për një vit të mandatit të ushtarëve që shërbejnë në kuadër të misionit të KFOR-it në Kosovë. Njoftimi u dha nga
Ministria Federale Mbrojtjes së Gjermanisë. Kjo ministri thekson se ky vendim vjen pas ngritjes së tensioneve mes Kosovës dhe Serbisë. Tani mbetet në dorë Bundestagut të votoj për këtë vendim. Aktualisht në Kosovë ka një prezencë prej 290 ushtarësh gjerman. Profesori universitari së drejtës penale Ismet Saliu thot se institucionet e Kosovës është dashur të punojnë më shumë që personat përgjegjës për trazirat në veri përfshirë sulmin ndaj pjesëtarëve të Kforit të vijen para drejtësisë. Ndërkaq drejtori i Institutit të Kosovës për Drejtësi, Ehat Miftaraj, vlerësoi se institucionet kanë bërë atë sa kanë pasur mundësi, marë parasysh që shumë nga sulmuesit kanë ikur për në Serbi. Të dy bashkëbiseduesit vlerësojnë se faktori ndërkombëtar duhet i bëj presion Serbisë që personat e dyshuar t'i ekstradojnë në Kosovë. Dënimi mund të bëhet pas përfundimit të hetimeve dhe procedurës penale. Unë nuk e di dhe ku kanë mbri këto hetimet e organeve të ndjekjes tonë, mirë po unë mendoj që është da shumë punot, shumë shpejt punot dhe të ndirën njërës para drejtësis. Nëse, rova të them këte, nëse nuk kem qasë, nuk mund të i arrestojmë ata, tash me ndryshimet dhe plotësimet e kodit procedurës penale është para pa mundësia dhe zhvillim të procedurës dhe shpalljes dhe denimit në mungesë. Su që organët të vëne kanë dhe këtë mundësi me identifikue, me baftesën në disaherë, nëse nuk ka qasi, nuk mund të jarëstonë, atërë të zhvillohet procedura dhe të përfundonë në munges të akuzuarve. Nëse Serbia nuk i ekstradonë organëve të ndjekjes së Kosovës, atërë duhet të shpallët edhe ndjekja arresti ndërkombëtar nga ana e Interpolit dhe kudo që hasën duhet të arrestohet, duhet të ndjerën para drejtësisë dhe të përgjigjen për aktet e tyre. Duke marrë për bazë rrethonat që janë në pjesën veriore të vendit dhe duke marrë për bazë faktin tjetër që një numri madh i personave që kanë kryer sulme apo vepra penale ndaj Kforit fatkeqësisht kanë ikur në Serbi, mund të themi që institucionet tona, prokuria, policia, do të kanë bërë maksimumin e asaj që kanë pasur mundësi do të bëjnë. Kemi një numër të caktuar të personave të cilët janë të arrestuar, ka të të takta akuza, po kemi edhe të të në ratë të caktuar kur personat që kanë kryer sulmet të tila edhe kanë bërë marveshje me prokurin, me denimet të cilat janë shqiptuar nga ana e gjykatës. Si të qoftë, besoj që punën më të madhe të duhet të bënin partner të ndërkombëtar, të cilat të duhet të bënin presion ndaj Serbisë, që të gjithë personat që kanë kryer sulme, vepra penale kundër Kforit, po dhe vepra penale të tjera në territorin e Kosovës, ti kthej në Kosovë, ti ekstradojnë një që të njëtë të zhvillohet procedura gjyqësore dhe të marrin dënimin e merituar në rastet kur të njëtë gjenden fajtor për veprat për të cilat i kanë kryer. Serbia fatkeqësisht është kthyrë një parajsë për kriminal, parajsë për personat të cilët kryen vepra penale në Kosovë dhe ikin në Serbi. Serbia jo vetëm që nuk i ndeshmon, jo vetëm që nuk i merr masa ndaj tyre, por shpesh ka raste kur ajo ofron imunitet institucional, imunitet shtetëror, tu ky dhan edhe pozita në qeverinë e Serbisë. Dhe kjo do të thotë është një çështje jashtëzakonisht ose mesazh jashtëzakonisht i keq. Për një vjetorin të trazirave në veri pas pak flasim edhe me njohësin e çështjeve të sigurisë Avni Islami, qëndroni me ne. Si shtamë dhe më herët në një vjetorin e trazirave në veritë Kosovës, flasim drejt për drejt me njësin e qështjeve të sigurisë profesorin Avni Islami. Përshëndetje, ndërruar, mirësarë në programin tonë. Përshëndetje për ju i lirë dhe për të gjithë të lishikusit dhe juaj që më në ndjeqin në lajme të orës 17. Atër zdo Islami, cilat janë pasojat e këtyre trazirave një vit pas, qëfar mësime nëzoren institucionet e Kosovës për latën ndërkomtare nga këto trazira? Sot në një vjetorin e trazirave të inskenuara nga qeveria e Beogradit zbashku me strukturat ilegale të saj në veriun e Kosovës, do të mbetet një në kujtesë dhe të të shkruhet për to, nga se atë dit u tentua që të rënohet dhe të dhunohet rendi dhe ligje në katër komunat veriore.
pa atë ditë kishte një dhunë të papor, ku atë ditë të u përdorën armë të gjata, eksplozionet të tjera, ndaj të gjitha institucioneve të sigurisë të Kosovës, të cilat janë përgjegjëse, pra duke filluar nga KFOR-i, Gjendarmëria dhe tek Policia e Kosovës. Ajo ditë mbetet në kujtesë, sepse atë ditë u lënduan me dëme të pariparueshme rreth 32 ushtarë të KFOR-i, rreth 90 të lënduar dhe një numër i madh i policisë të Kosovës. Pra, ajo ditë u përdor që në veriun e Kosovës të shëndërohet një anarki e më pas të vendoset një rend i ri ku atje do të udhëhesin strukturat paramilitare e paraushtarake të Serbisë. Pra në një form atje u tentua që të bëhet një lloj grushtështeti në atë pjesë të veriut dhe nga atje të dëbohen forcat e sigurisë të Kosovës dhe të bien prej edhe forcat e KFOR-it apo të NATO-s. Po, zoti Islami, KFOR-i sot kërkoj që sulmuesit ndaj ushtarve të KFOR-it të mbahen përgjegjës. Në Kosovë deri më tani janë arrestuar 10 persona për dhunën në protestat në veri dhe për sulmet ndaj pjesëtarëve të KFOR-it, por shumë të tjerë vazhdojnë të mbeten në liri. A mendoni se është bërë sa duhet për të sjellur këta sulmues para drejtësisë? Të gjithë tha ato ngjarje, pra jo vetëm sot një vit, por edhe me 24 shtator të vitit kaluar, kur organizuan një sulm ushtarake paramilitar ndaj vendit tonë, janë po ato të njëjta struktura të cilat janë të dirigjuara nga Serbia dhe ato sulme janë ndërmarrë me urdhër të institucionit Serbis ose shkurt thënë nga presidenti Aleksandar Vučić. Prandaj dhunuesit dhe përdoruesit e armëve të gjata të eksplozioneve janë në territorin e Serbisë dhe ata ruhen e mbrohen por nga ata të cilët dhanë urdhër. Prandaj ata persona janë të lirë sepse shteti i Serbisë vetë i ka angazhuar që ta destabilizojë veriun e Kosovës dhe se arrestimi i tyre do të përbënte rrezik për vetë presidentin e Serbisë. Pra, kërkesa e KFOR-it dhe institucioneve të Republikës së Kosovës që të gjitha ata të cilat kryen vepra penale dhe tentuan që të kryen dhe akte terroriste, një pjesë e tyre madje pa të kryer akte terroriste, që të sillen para drejtësisë, duket se është e kotë përderisa presidenti serb Aleksandar Vučić qëndron në kryetër shtetit, sepse ai është i interesuar që ta destabilizoj veriun e Kosovës dhe Bosnën e Hercegovinës, pra kësisoj ai po përpiqet që të bëj argat presidentit Putin dhe ta krijoj edhe një vatër të krizës në rajonin e Ballkanit perëndimor. Pra, si që thate dhe ju, në mesin e këtyre protestuesve të dhunshëm, që paten shkaktuar edhe plagosin e dhjetra ushtarëve të KFOR-it, ishin persona që kishin ardhur pra nga Serbia, disa me të kaluar kriminale, por disa dhe të lidhur me pushtetin e Serbi. Këta persona po vazhdojnë të jenë të lirë në Serbi. Qëfar do të thotë kjo? Qëfar sinjali është ky për bashkësinë ndërkombëtare nga ana e Serbisë? Por i theksoj edhe një herë, para jush dhe opinionit tuaj, se të gjitha ata të cilët kryen akte makabre dhe e sulmuan në mënyrë brutale KFOR-in, policinë e Kosovës dhe të Euleksit, si dhe gazetarët, janë në mbrojtjen e një sistemi diktatorial të Aleksandar Vučićit. Dhe përderisa bashkësia ndërkombëtare nuk bën presion dhe masa të cilat do të detyronin Serbinë që të bashkëpunoj me institucionet ndërkombëtare dhe vendore të Kosovës, në mënyrë që ata personat të cilët kanë kryer këto akte të sillen pa drejtësisë, është e pamundur, nga se presidenti Aleksandar Vučić e ka për krahjen e vendeve si që është Rusia, Kina dhe vendeve të Brexit. Prandaj, Serbia po përpiqet që të luajë lojë të dyfisht dhe të propagandoj në cilësinë e viktimës. E këtë e bën pikërisht Aleksandar Vučić, i cili në kohën e Slobodan Miloševićit ishte ministri i propagandës dhe informacionit. Prandaj tek kohët e fundit u pa që edhe bashkësia ndërkombëtare e ka humbur durimin me të dhe po pret një rast të vëlitshëm që të ndërmarrë masa ndaj presidentit Vučić dhe shtetit të tij.
Po, me të drejtë, nga shumë kush pas këtyre trazirave, një vit më parë në Zveçan, por edhe pas ulmit në banjë, të në veri të Kosovës, është pritur që Serbia do të ndëshkohet nga Bashkimi Evropian, por mbase edhe nga SBA-ja, por një gjë e tillë deri më tani nuk ka ndodhur. Apo amnistohet Serbia nga vështësia ndërkombëtare pavarësisht rolit që kishte në këto trazira dhe në sulmin e banjës? Unë përkundër të gjitha këtyre që ju i ceket më lart, unë mendoj që Serbia nuk po amnistohet. Mirë po, bashkësia ndërkombëtare, pra duke filluar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, janë duke kalkuluar në mënyrë matematikore që Serbinë mos të lanë që të rrëshqas drejt Rusisë dhe Kinës, pra drejt Brexit. Pra ndaj po përpiqet që ta mbaj ma afër vetës dhe kësisoj Kosova po vuan për shkak të atyre lëshimeve që po i bëhet. Sepse edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe BE-ja dhe NATO-ja të gjithë janë në djani për çdo lëvizje politike e ushtarake të Serbisë në të cilën vepron ajo. Qeveria e Kosovës u fajsua në atë kohë nga Bashkimi Evropian që insistonte që kryetaret e zgjedhur shqiptar të punonin nga objektet komunale dhe jo nga ato alternative, siç rekomandoi edhe nga SBA-ja. A gaboi qeveria e Kosovës në atë kohë që nuk u koordinua me SBA-n dhe Bashkimin Evropian për veprimet ndërmarra? Gjatë atyre zgjedhjeve që u bën e që lista serbska i bllokoi, pra në aspektin juridik e institucional, institucionet e Kosovës i mbajtën zgjedhjet. Pra juridikisht institucionet e Kosovës kishin të drejtë që të qenin kryetar të komunës, ndërsa në aspektin moral dihet që ata kryetar fituan vota të pakta. Mirë po, unë mendoj që qeveria e Kosovës ka vepruar drejt sepse përpjekja e Serbisë ishte që në katër komunët veriore të krijohet një anarki e mos të ketë institucione. Prandaj edhe ato institucione të cilat filluan punën e tyre i kryen disa punë të cilat është dashur që të jenë në shërbim të qytetarëve. Prandaj unë dhe sot mendoj që ata kryetar janë legitim derisa të zgjidhen kryetarët e tjerë kur do të mbahen zgjedhjet. Po, zëti Islami, fajsimi vetëm i Kosovës për veprimet të njanshme në veri nga bashkësia ndërkombëtare në atë ku, a i trimroj këto grupet kriminalit Serbisë cilat më pas organizuan edhe sulmin terrorist në banjë? Kërkesat e bashkësisë ndërkombëtare ndaj institucionit Kosovë për depërshkallëzim të situatës që nga viti kaluan, pra sot një vit, kur edhe ndodhen trazirat atje, që të tërhiqet një numër i njësive speciale, ju këthy bumerang bashkësisë ndërkombëtare, sepse institucionet të sigurisë të Kosovës në vazhdimësi kanë qenë për depërshkallëzim të situatës. Dhe në një farë mënyre, një pjesë të trupave speciale u tërhoqën në pikat të caktuara, dhe rasti i Banjskas i 24 shtatorit të vitit kaluar të reguan se institucionet e Kosovës dhe në veçantit të ato të sigurit kanë pasur të drejt të qëndrojnë dhe të jenë vigilent sepse Serbia kishte përgaditur akte terroriste ndërhyrjen në verinë e Kosovës. Dhe 24 shtatori e demantoj edhe vetë bashkësinë ndërkombëtare se ajo ishte gabim dhe se në atë ku madje u vendosin edhe masa dënuese ose sankcione ndaj Kosovës që nuk ndëgjoj ose që imbojti një sit speciale në verinë e Kosovës. Pra, si pas mendimit tim dhe përshkak gjendjes faktike, institucionet e sigurisë Kosovës kanë pasur të drejtë plotësisht pse nuk i kanë larguar dhe pse nuk e kanë zvogluar numrin e njësive elite speciale në katër komunat veriore. Pra, kur jemi tek masat, Kosovës ju vun ato nga BE-ja një vit më parë për shkak të veprimeve të ndërmarra në veri, cilat konsideroheshin në atë kohë si hapa që përshkallëzonin situatën. Sot, situata është krejt ndryshe. Është larguar prezenca e policisë nga objektet komunale, kryetarët vazhdojnë të punojnë nga objektet e komunave përkatëse, por Kosova vazhdojnë të mbetet nën masat të BE-s. Si komentoni, cilat janë gjasat që Bashkimi Evropian të ndërmarë veprime për largim të këtyre masave? Vendimet kur janë marrë për caktimin e masave ndëshkuese ndaj Kosovës, janë marrë me nguti
dhe tash se cili vendim për tërhiqjen e atyre masave duhet ta kenë, do të jenë dakord të gjitha vendet e Bashkimit Evropian. E kur dihet se në mesin e tyre janë 5 shtete të cilat nuk e njohin Kosovën, dhe kohët e fundit dhe Hungaria, edhe pse e njeh Kosovën, ajo disi është pozicionuar për krah Serbisë dhe Rusisë për shkak të interesave të saj, dhe tash është një kohë kur nuk është lehtë që bashkësia ndërkombëtare të flasë me një zë dhe të hiqen masat ndëshkuese ndaj Kosovës. Dhe krejtësisht në fund është paralajmëruar që në raportin për Kosovën të përfaqësuesit të BE-s për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell, të cilin ai pasaj do t'ia dërgojë Këshillit të Evropës, Këshillit Evropian në fakt do të përfshihet edhe mbyllja disa filialeve ilegale të Bankës së Serbisë. Nga ky raport pastaj do të varet heqja ose jo e masave. A do të ndikojë kjo çështja e mbylljes së filialeve të Bankës së Serbisë në heqjen e këtyre masave? Pavarësisht konsekuencave që mund të kemi me rastin e mbylljes 6 filialeve të bankave të kursimit në 4 komunat veriore, vendimi dhe veprimi është i drejtë, sepse askund në botë nuk ka dhe nuk mund të veproj një sistem bankar brenda një shteti tjetër pa licencë të vendit përkatës. Ne kemi shumë banka në territorin e Kosovës, ato gjermane, turke e tjera të cilat veprojnë, por që ato janë të licencuara. Dhe ndërprerja e punimit të tyre është për shkak të neglizhencës së shtetit sërb, të cilët nuk janë të interesuar që të gjejnë një zgjidhje për sërbët, të cilët ata i kanë marrë pagat ose pagesat janë kryer në dinar. Kjo ka të vetmin qëllim. Dhe qëllimi final i Serbisë, pse edhe këtë ofertë nga ana e institucioneve të Kosovës për licencimin e bankave dhe transfereve nuk ka dashur të bashkëpunojë, është sepse Serbia të vetmin qëllim e ka krijimin e asociacionit të komunave serbe me kompetenca ekzekutive dhe krejt kësaj kurishtohet edhe moneda mrena territorit të Serbisë të Kosovës, ajo i bjen që autonomia në ato 4 komuna ka valutën e vetë, ka sistemin e vetë, ka institucionit e veta dhe faktikisht atje do të krijojë një sistemi tretë ku kjo do të defunksionalizon të shtetin e Republikës Kosovës. Zotë Islami, të falenderoj shumë që ju në kadrua drejt për drejt në emisionin tonë. Kënësi. Biseduam me njohësin e çështjeve të sigurisë Avni Islami, vazhdoni të qëndroni me ne, bloku i dytë i marketingut dhe më pas rikthehemi me materiale të tjera. Duket se nuk do të ketë zgjedhje të parakoshme dhe se pushteti tanishëm do ta çojë deri në fund mandatin e vet. Kryetari i kuvendit Glauko Njufca tha se ditëve të fundit janë zvogluar shanset për shpërndarjen e kuvendit. Arsye për këtë, sipas tij, është mungesa e konsensusit të partive politike për mënyrën se si të shkohet në zgjedhje të reja. Vullneti ka qenë qysh para disa muajsh, edhe majoranca gjithmonë e ka shpjegu gatishmërinë dhe e ka shprehur gatishmërinë që kjo të ndodhë. Dhe pikërisht për këtë arsye, edhe subjekti më i madh opozitar, që është Partia Demokratike, pra me numrin më të madh të deputetëve në opozitë, është pajtuar, pra ka pas një pajtushmëri mes majorancës edhe subjektit më të madh opozitar. Por të gjithë në të njëjtën kohë e kemi kuptuar që kjo nuk do të jetë marrëveshje vetëm mes dy partive politike, po do të jetë një përfshirje më e gjerë. Dhe me sa e dijon, oferta ju është bërë të gjitha subjekteve opozitare, dy prej tyre nuk janë pajtuar që të shkohet në zgjedhje në këtë mënyrë. Ato kanë propozuar një mënyrë tjetër. Unë që kam lexuar këtë qëndrim dhe këtë pozicionim është që atyre ju duhet më shumë kohë. Edhe unë menoj që nuk duhet të paraqyrohen ato subjekte që kërkojnë më shumë kohë për zgjedhje, sepse kjo është një drejtë elementare njerëzore. Kur kemi nevojë për më shumë kohë, duhet të thonë që kemi nevojë për më shumë kohë, edhe koha është në dispozicion. Po nëse nuk arrijet konsenzus, nëse nuk arrijet konsenzus e gjitha subjekteve që të shkohet pra që të jemi të sigur që kemi dukshëm binumën në 80 dhe jo që të jemi në kufi, sepse mund të edhe të mos bëhet shpërndarja kuvendit, ju e dini, kërkon 2/3 e votave dhe
vetëm mazhoronca me PDK-n do të ishin në kufit këtyre numrave. Kjo është arsyeja pse kemi kërkuar një konsenzus më të gjerë. Në kompin, në opozitor nuk ka pas pajtushmëri, kështu që në mendoj që goxha shumë këto ditë të fundit janë zvogluar shansat që kuvend. Kryetari kuvendit, në fakt kryetari Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, ka thënë se kuvendi Kosovës nuk do të shpërndahet për shkak të mungesës së mbështetjes nga dy partitë të tjera opozitare për këtë. Partitë opozitare PDK-ja Lidhja Demokratike Kosovës dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës ka kohë që kërkonin që vendi të shkonte në zgjedhje të parakoshme, por nuk arritën pajtueshmëri për mënyrën se si të bëhet kjo. Si PDK, tash shumë muaj e kemi konsideruar se vendi ka nevoj për një qeveri të re, kredibile, të aftë dhe të përgjegjshme, e cila e rikthen Kosovën në kursin e zhvillimit dhe të integrimit. Kosova po humb kohë vlefshme, procese të rëndësishme, e miqsh me vlerë si pasoj e këtij mentaliteti qeverisës. Ne jemi të bindur se fundi kësaj qeverie do të nënkuptonte një fillim të ri e të mbarë për shtetin e qytetarët tanë. Për fat keq, kolegët tonë nga partitë opozitare nuk ishin të gatshëm njësoj si ne. Përfshirja e kryeministrit Kurti në zgjedhjet në Luginë të Preshevës ngjalli reagimet e para. Njohësi e rrethanave politike në Luginën e Preshevës, Belgzim Kamberi, thotë se përfshirja lëvizjes vetëvendosje, veçanërisht e kryeministrit Kurti në zgjedhjet e shteteve të tjera, siç ishte rasti në Shqipëri, Maqedoni dhe tash së fundi në Luginën e Preshevës, janë një tendencë për të krijuar një figurë lider të shqiptarëve, duke vlerësuar se kryeministri Kurti në këtë rrafsh ka një luftë politike direkte me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Por zoti Kurti do thotë po provon me shtrim ndikimin e tij në rajon për të kuptuar të Kosovës, pra edhe në hapësirët kryesisht ku jetojnë shqiptarët, pra që nga Shqipëria, Maqedonia e Veriut dhe tashmë edhe në Luginë të Preshevës. Dhe pikpytja do të ishte që apo provon me shtrikën ndikim më shumë për ta shtrirë edhe një koncept të tij politik, apo më shumë për ta ndërtuar veten e tij si një si lider i shqiptarëve të rajonit, veçanërisht të ish Jugosllavisë, ku pastaj kjo do t'i shërbente edhe për ta forcuar pozicionin e vet si politikan edhe si pushtetar në Kosovë në raport edhe me bashkësinë ndërkombëtare. Dhe këto janë dilemat, do thotë, apo e bën këtë për ta shtri idejën e vetëvendosjes apo edhe për ta forcuar pushtetin e tij dhe pozicionin e tij në Prishtinë. Apo ja arrin qëllimin? Po tash më mund të thotë që zoti Kurti ka ndikim tek shqiptarët që janë pjesë e qeverisë së Maqedonisë së Veriut, tash pas hyrjes së Vlenit në qeveri në Maqedoninë e Veriut. Dhe do të mbetet të shihet faktikisht nëse do të mund të shtrinë ndikimin e tij edhe në institucionet që udhëheqin nga shqiptarët në Luginë Preshevës, tashmë edhe në komunat e Preshevës dhe Bujanovcit pas zgjedhjeve të së dielës. Kur e përmendët konceptin e lëvizjes vetëvendosje, a keni fjalën për bashkimin kombëtar që kanë proklamuar këta? Tash këtu janë dy gjëra. Njëra është që faktikisht zoti Kurti apo e shtrin ndikimin e tij si kryetari i lëvizjes vetëvendosje, apo edhe si po provon më e bërë edhe si duke përdorë edhe institucionet e Republikës Kosovës. Dhe këtu në këtë drejtim do të duhej faktikisht spaku të kuptohet që edhe presidenca e Republikës edhe institucionet tjera të Republikës ku qëndrojnë lidhur me këtë gjë. Dhe dyta, nga perspektiva programore e lëvizjes vetëvendosje, e lëvizja vetëvendosje ka një kohë që nuk fletë për çështje të bashkimit kombëtar, por në anën tjetër, kjo është një temë e vjetër të cilin ajo e rigjeveron her pas here, dhe një nga çështjet është që faktikisht se cili është koncepti i zotit Kurti për shqiptarët në rejon sot, dhe nëse ai dëshiron të ashtrijë ndikimin në Maqedoninë e Veriut, në Luginë të Preshevës, apo në Shqipëri, çështja e rëndësishme është këtu është pse po don me bëni gjë të tillë, duke marrë parasysh që partnerët të cilët e ka përzgjedhur në Maqedoninë e Veriut në Luginë Preshevës etj. Nuk janë që kanë shumë përputhje konceptuale, politike, ideologjike me lëvizjen vetëvendosje. Pra çështja kryesore sot është përsëri kjo, do thotë ata njerëz që ai po i ndërton ose po i mbështet në hapësirën shqiptare në rajon, janë njerëz të cilët
faktikisht do të janë në shërbim të konceptit të lëvizjes vetëvendosje në të ardhmen në rajon, apo janë një më shumë që do të janë të themi kështu në shërbim të zotit Kurti si politikan dhe pushtetar në Prishtinë, të cili ai pastaj do t'i thoshte edhe bashkisë ndërkombëtare që kur i përket shqiptarëve në rajon, unë jam adresa dhe për shembull nuk është zoti Rama adresa, e cila flet për shqiptarët në rajon, po unë jam në Prishtinë dhe këto do duhet të shihet edhe nga kjo perspektivë. Ju po më thoni se qëllimin kryesor ka ta mbush zoti Ramën për një lider të shqiptarëve? Po është edhe kjo pjesë e kësaj, nuk është vetëm çështja e shtrirjes, themi kështu, të një gjë është që mund tjetë qështja e shtrijës të një koncepti politikë, një gjë tjetër është që nuk duhet asë njerë mu përjashtu edhe rivalitetet politike, veçanërish me disë kryeministrit Kosovës dhe kryeministrit Shqipërisë, se cili është, dhe thotë, realisht aji që fletë në emër të shqiptarëve në rejonë. Dhe për shemë kove të fundit e kemi parë dhe të tjera më që është në një turnej me diasporën shqiptare të Shqipërisë në Greqi, në Itali. Dhe krej këto, do thot, është një lojë rivalitete aty, si në vetë Zoti Kurti e ka pranu me një podcast dhe në një mënyrë që ekziston edhe një rivalitet me disti dhe Zoti Rama për të regu se cili është realisht, cili është adresa që fletë në mërë të shqiptarëve në rajon. Për fond, sa janë të dëmshme këto ndërhyrje, themi si në Shqipëri, si në Maqedoni, ta shenë Lugin Preshevës, kënë parë dhe në Zvicër? Këto problemat që mund nga në realisht një qasje më institucionale dhe një strategji ma, themi kështu, ma shtetërore dhe veçanërish ma gjithkomtare nëse flasme nga dimenzioni shqiptarë, që do të thotë që realisht në një munges të një strategjie të një koncepti se cilja do t'ishte, do me thonë, si politikat në institucionet në Shqipëri, institucionet në Kosovë, si i shojnë shqiptarët në rajon, për shemë, gjatë 23 viteve të fundit, si kur të kishte pas një vizion të këtil ndër institucionale, dhe më shtetërore dhe një strategji më të thellë, themi kështu, të përbashkët, atëre kjo do të kishte tjenë më dobishme, sepse s'pako do të ishte bërë si pas një loj koncepti, si pas një loj strategjie. Kjo tash është më shumë, themi kështu, një farë veprimi partijak, realisht, sepse edhe këto që po e bën për shembull zoti Kurti apo që kemi parë nganjëherë që e bën në mënyrë më jo formale zoti Rama, sepse ka pasur situatë ku edhe zoti Rama ka ndërhyrë, atëherë shpeshherë kjo është bërë më shumë nga politikat e tyre që i ndjekin ata qofsi individ, qofsi parti politike, dhe nuk është ato kanë pasur një dimension kështu më të thellë shtetëror apo ndërshtetëror, siç e tham, sepse sot nuk e dinë se cilët janë qëndrimet e presidencës apo të institucioneve tjera relevante që përfaqësojnë Republikën e Kosovës apo Republikën e Shqipërisë. Vazhdojmë materialet të tjera. Rreth 1.6 milion banorë të Kosovës besohet se kanë marrë pjesë në procesin e regjistrimit të popullsisë sipas Agjencisë së Statistikave të Kosovës. Sipas të dhënave, në disa komuna kishte rritje të numrit të popullsisë e në të tjera zvoglim. Ilir Berisha nga Departamenti Statistikave Ekonomike thotë se këto rritje dhe rënje në komuna ndodhen si shkak i lëvizjeve brenda qyteteve, si dhe jashtë vendit. Bisedën me zotin Berisha e zhvilloi gazetarja Sofie Rushiti. Atëherë, zotri Berisha, Agjencia e Statistikave të Kosovës, në një konferencë për media, në fund të procesit të regjistrimit të popullsisë, tregoi se në disa komuna ka rritje të numrit të popullsisë e në disa të tjera zvoglim. Në cilat qytete ka rritje të numrit e në cilat zvoglim? Ju e dini se gjatë këtyre 13 viteve, nga regjistrimi i fundit 2011, ka pasur migrime. Migrimet ka qenë të jashtme dhe të brendshme. Migrimet jashtë vendit, normal që kanë zvoglu numrin e popullsisë prezente, tërsa migrimet brenda vendit, nga një komune, komunën tjetër, kanë ndikuar që komunat, disa komunat të zvogluhen, ndërsa disa komunat të rriten, përka numri i popullsisë krahasuar me vitin 2011. Në këtë grup të vogël të komunave që janë rritur, është komuna e Prishtinës dhe komuna Fushë-Kosovës. Gjithashtu, aty dikon është edhe komuna e Ferizaj, ku popullësia ka levizur nga komunat e vogla rreth këtyre komunave, e nga në Prishtinë dhe në Ferizaj kanë ardhur nga gjitha vizet e Kosovës. Po në diasporë, si po rrjedh regjistrimi, çfarë tregojnë të dhënat e deri tanishme? Ashtu siç është thënë në konferencën e njëjtë për shtyp, që deri me tani në diasporë
janë regjistruar mëse 600.000 shtetas të Kosovës, dhe afati për regjistrimin e diasporës, duke pas parasysh shumë faktor, është të shtyrë deri me 31 gusht të këtij viti, dhe ne presim që diaspora gjatë kohës që vinë këtu do të ketë edhe një fushatë sensibilizuese, me qëllim që gjithë popullësia e Kosovës, shtetasit e Kosovës, të cilët jetojnë jashtë Kosovës, të mos met asnjë për pa u regjistruar. Kjo është një rëndësishme, jashtëzakonisht rëndësishme për Kosovën, për politikë bërën, duke ditë që diaspora ka një ndikim jashtëzakonisht të madh si në aspektin e dërgesave të jashtme, gjithashtu ka ndikim edhe në vizitat e tyre tek familjarë që vinë gjatë pushimeve, të cilët ndikojnë automatikisht në rritjen e kërkesës brenda vendit dhe gjallërojnë pak a shumë ekonominë e vendit gjatë kohës sa qëndrojnë këtu. Në bazë të ecurisë së deri tanish, me cilat janë parashikimet tuaja, sa do të jetë numri i mërgjumtarëve tanë në fund të këtij procesi? Qëllimi jonë është që të jetë regjistrimi i plotë i tyre. Ne konsiderojmë që numri i shtetasëve të Kosovës, të cilët jetojnë jashtë Kosovës, është më i madh se sa 600.000, nga ajo popullsi që ne në vitin 2011 kishim paraforsisht 1.800.000 dhe tani kemi më pak. Atëherë konsiderojmë se por pas atij numri që është diferencë, edhe të atyre që kanë qenë më herët jashtë dhe të lindjeve të reja, të cilët kanë shtetësinë e Kosovës, ata që kanë lindur gjatë kësaj periudhe, të bëjmë regjistrimin e plot të banorëve shtetasve të Kosovës që jetojnë jashtë Kosovës. Atëherë, zotri Berisha, në jug të Kosovës kishte serb të cilët u ankuan se regjistruesit nuk trokitën në dyert e tyre për regjistrim. A mund të na tregoni çka ka ndodhur në të vërtetë? Agjencia Statistikave të Kosovës në bazë të planit të vet në çdo komunë ka pasur edhe regjistrues rezerv për komunitete. Dhe çdo kush, çdo shtëpi është trokitur. Është lënë një letër informuese. Mund të ndodhë për arsye të ndryshme, kur regjistruesi ka shku, ose familja s'ka qenë aty fare, ose familja nuk është lajmëruar askush. Mirë po mundësinë që ose një familje ka ekzistuar aty, ka qenë në shtëpi apo banesë, si banesë të zakonshme, ka pasur mundësi ta shikoj letrën edhe të kontakton. Ju e dini që pas 6 javë u dha një javë shtesë, të cilët të thirret në telefonat e agjencisë statistikave, edhe ekipet nga agjencia statistikave, nga qendra, kanë shku dhe i kanë regjistru edhe ato familje. Qoftë komunitetit serb, komuniteteve tjera dhe komunitetit shqiptar që kanë mbetë në një formë ose një tjetër, pa u regjistru. E regjistrimin e popullsisë demografi Sami Behrami e konsideron proces shumë kompleks, por që si pas ti ka qeni suksesshëm. Ai tha se të kurja popullsisë për 8% ka qeni pritshme duke pas parasysh migrimin dhe shkallën e vdekshmërisë në vend. Atëherë, zotri Behrami, më të nga të regoni si keni pare surin e regjistrimit të popullsisë. Si pas Agjencisë Statistikave, Kosova pritet të ketë 1.600.000 banorë që i bie të ketë rënje për 8%. Si i lexuat ju këto të dhëna? Regjistrimi i popullsisë është një proces kompleks. Do është procesi më i kompleks statistikur i cili realizuhet brenda në vendit për shkak të përfshirjes së shumë aktereve në këtë proces. Regjistrimi i popullsisë edhe pse ka qenë planifikuar të zhvillohet vitin 2021 për arsye të ndryshme, është shtyr deri këtë vit. Po besoj edhe pse u shty për 10 ditë me kërkesën sipas agjencisë gjithmonë sipas agjencisë statistikave me kërkesë të disa komunave, besoj që procesi ka shkuar mirë. Dhe deri më tani nuk kem ndonjë informacion për ndonjë problem ose ndonjë mos përfshirje në këtë proces për ashtu këtu komunat veriore që edhe këti procesi ju kanë përgjigjë pjesërisht. Ju si ekspert i fushës, cilat mendoni se janë shkaqet e rënjes popullsisë? Gjithsesi shqetësues, po i pritshëm, sidomos për neve profesionistëve të fushës cilët merrem me përcjellin e trendeve demografike. Do më thonë, duke posë parasysh trendin në zvoglim të vazhdu shumë të lindë shmeris, edhe trendin shumë të lartë të emigrimit, një dukuri e tjilë, e ulljes, e zvoglimit numërit popullsis, ka qenë proces i pritshëm. A mund nga të rëgoni, qëfar janë pasojat e zvoglimit të popullsis? Pasojat janë nga matë ndryshmet, edhe i takojnë pëthuj se gjitha sferat e jetës.
Po edhe pse në shkencën e demografisë në rastet më të numërta trendet demografike janë përcjell me tendencë trëmjes për shkak tregut të punës. Në realitet trendet të pafavorshme demografike në rast por ndikojnë në trendin e numrit të nxënësve. Domethënë sistemi arsimor është sistemi i por i cili atakohet prej ndryshimeve demografike. Në këtë rast në Kosovë, si pasojë e uljes së vazhdueshme të lindshmërisë dhe shkollës shumë plorë të emigracionit, sistemi arsimor në Kosovë ballafaqohet me zoglim të vazhdueshëm të numrit të nxënësve. Për informacionin të juve, vetëm në periudhën 2008-2022, numri i nxënësve në arsimin filluar të Kosovës është zvogëlu për 105.000 nxënësë. Në arsimin e mesëm, numri është zvogëlu për 42.000 nxënësë, kurse në arsimin e lartë, ose në universitar, në krahasim me vitin 2017, numri i studentëve është zvogëlu për mbi 50.000 studentë. Që të regon për situatën e pafavorshme në rast por të zhvillimeve demografike. Zotri Behrami, si parashikon një ecurit demografike, ta zëm në 10 apo 20 vitet e ardhshme, duke pasur parasysh indikatorët e deritanishëm dhe shkallën e migrimit dhe të natalitetit? Proceset migruese duhet janë probleme me cilën po ballafaqohet, janë problemi më i madh demografik me cilën po përballet shoqëria kosovare. Do më thonë fluksi i lartë migrator, është një prej probleme kryesore, e cili tani pasqyrohet edhe në sfera tjera demografike, në zvoglimin e numrit e lindshmërisë edhe në shumë sfera tjetër. Në qoftë se nuk ndërmerren ndonjë politikë stimulat populative, ose në këtë rast qoftë si kushtuhet më tepër zhvillimit më të përshpejtuar ekonomik, atëre trendet edhe përkeqësimi i trendet demografike do të vijë vetëm duke u thelluar nga vitin e vet. Për përkeqësimin e situatës demografike në vitet në vazhdim tregojnë edhe projeksionet demografike të hartuara nga Agjencioni i Statistikave, të cilat tregojnë që këto trende nga dekada e tretë, do të thonë nga viti 2038 vetëm sa do të thellohen edhe më tepër. Kuptohet nëse ne jemi spektatorët këtyre zhvillimeve. Ne nuk ndërmorëm dhe një mos që do të në këtu ndrollët por, me qenë se elementi që po shkakton këtë disfavor demografik e në migrimet, politikat e porat duhet të orientuar në drejtim të kufizimit të migrimeve. Me qenë se migrimet si proces nuk ndalen kur, por duhet migrimet të jenë në nivel që mos të rezikujnë zhvillimin demografik, zhvillimin ekonomik edhe sigurinë e përgjithshme në Kosovë. Nëse vazhdojnë me trendet të tjela, të larta, atër këtu kanë më shëndru në problem jo vetëm demografik, po edhe në problem për shoqërinë kosovare. Në Cara Breg të Deçanit u shënua dita dëshmorve, me këtë rast organizua aksioni për dhurimin e gjakut. Këti aksioni u bashkua dhe deputetja e AK-s Time Kadriaj. Sot në përbjetur në dëshmorëve të fundit në Carabrek të Ullet, në Carabrek të Esëve, në Loçanë, edhe në Lumbardë, funderu në dëshmorë të fundit, Carabreku të 12 vite në rodë, organizonë aksionit humanitar për dhurimin e gjokë. Me motër, asata në gjakë për dhurimin e Kosovës, ndërse ne sot për dhurim gjakë për të shpituar ju. Këto ishin gjitha materialet të përgatitura për emisionin e sotëm 21 drejt për drejt. Ju falenderoj që na ndoqët, miru pafshim.